Ваш да ми взели членци Макс Матеев, Ромни, Гилд, Филсес. На Бог Езус, Афрохен, повезан се да взаква тя. Ваш нам, че бъм членци на това. Кой не прави да бъм лицам, сме и цели на дърне на това. Член. Вам се олен да бачеш в мануал, Fjallën që të krishti, dhe votën të ashtë të rrasim të ikëm shenë njësot të rrësë krishti për këtë mi, që do të bakë këtë repraksim për prit të sajnë, nëmë dhe që të praksurë, që të njërë shkëtë mi, dhe shkëtësim në mistet të dhe këtë qatë sate të njëshme praktim, për ka shenë të akishe në sate të do të njësot, nuk e alëzot. Që të njërë shkëtë i bashkëmarë në praksim, dhe të kërësimin zënë pesnikë dhe shmitarë të të dhe të të njësotit, Që dhe gjosh me anën ti të shajtë, në gjosh në të të vërtisë dhe rëtë të vizotit. Në gjerë e së të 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 vizotit. Që familë në sajtë të rrështë të jetë ashtë një tanë të të vizotit. Shënë Maria, në në e gjërë, ljotu për me. Shënë Zepi, shënë Gjërë Parcusi, shënë Pjetit dhe shënë Parma, shënë Tena në Teresa, Fatil Shqiptarë, Gjithë shajnë dhe shajnë dhe shajnë. O, përmi që përste shumë dhe jam shumë të heke dërgu bërë të në botë në të heke dhe në shpërste dhe shumë ashtu i dhe skeqës dhe për të kalu një një rësi në tretinë e dresatë të mërgulloshëm për të të mërgulloshëm. Libroj këtë një një rëdhe për një të rrëshë në bërë në shumë të shumë të kërishtë në sotë. Të dashë një prëtë në nëna fëmi që këtë punë me praksurë në praksim të ashtë në të marë se të ashtë një sfinjore dhe të një rejtë për e dhe për shpiti shenë. Ashtë në të kërëjë të vëzërë të takë të të borë në fejtë. Ashtë të që të kërëjë të vëllore të rëtë nga në dhe në pratë dhe shkojë të të është do të të adinës. Nëse pratë mësorë më të fejë ju e një garsë në bërë në vetë këtë të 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 A i vini mohit nga shumjet keqës e posë visën të një prakti? Po. A besoni që vënatë në ishtë të teshe në kërës në sekset toks? Po. A besoni që në krishtë një vetë në dirin e ti sotë të tonë që një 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 bevarit që izi përse e vëllë të gjatë të një që në gjatë të në radë? Po. A besoni që birtë në shenë kishë shenë një katolikë në shesë një shenë në patë në prakti gjatë në kërë në tjetë një pasosë? Po. Kja është e jo, kja është e A do një kërë që njërë atë marë përkësim në fejnë e kishtë të tjilë gjithë bashkë në tjilë të shmoa. Po. Ta është gjëndi dhe të me e dorë në të kërë pak t'i ullje i tjilë ashtu. Në ora... Unë del të dronë dhe të të mund po të përkësoj në në të atit e birit e shpirtit shejt o bodaricë. Bodaricë po të përkësoj të qirë. Ose qeshë se të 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 Ja. Das ist ein paar Kästen mal, ne? Nein. Wie wird es muss selbst mal die so eine so Christen. Als ich mir dann war, die Linie wurde verschwört in Schenke, das so wurde gebaut, ich habe nicht die Bank ist da gut gut. Das ist für die Christen gestartet, das ist für die Leute war so so. Ndora i dhonë të atyre rivjeshë me krishtin këtë vetë kibarë kjo është shojnë bojarisë. I ndihmu më nga mësimi dhe fare fisi e bashkë pa për dhe prije pa sosun. E këtë është qëri, bagët. E këtë bagët.